Rikthehemi sërish së bashku në transmetim të drejtë për drejtë. Jemi në hapësirën të ftuarit të ditës. Tani zoti Flamur Noka është me mua në studio. Përshëndetje zoti Noka, kënaqësi të kem këtu. Kënaqësi. Keni paralajmëruar protestë ditën e hënë. Në orën 16:30 përballë parlamentit për të protestuar në kuadrin e aksionit ton opozitar dhe të mosbindjes civile. Përballë një parlamenti i cili tashmë siç edhe kemi thënë dhe stërthon dhe dihet publikisht është nuk është më parlamenti i shqiptarëve, parlamenti i qytetarëve të këtij vendi, por është parlament i krimit, i narkotrafikut, parlamenti i inceneratorëve, siç na rezultoi edhe nga intervista e ish zëvendës kryeministrit, parlamenti i mafjes, i organizatës kriminale, pra që dhunon, shantazhon opozitën, dhunon opozitën, burgos opozitën. Pa ligj, pa kushtetut, dhe pra jemi ditën e hënë do thrasim qytetarët protestojnë përballë njërës nga organizatat kriminale të vendit që quhet Parlamenti i Shqipërisë. Do të protestohet dhe brenda dhe jashtë parlamentit, njëkohësisht. Protesta brenda ka qenë, është dhe do të jetë. Ditën e hënë do të protestojmë edhe jashtë. Shikoni, Ola, ju mbani mend seancën e fundit. Pa. Deputetët thjesht kanë mbajtur pankarta që demonstronin reagim ndaj asaj që ndodh në parlament dhe në këtë vend. Dhe u përjashtuan 19 deputetë. Për këtë u përjashtuan. Pra, po, ka gjë më të rëndë. Pamundësuan zhvillimin normal të seancës. Jo, asgjë nuk pamundësuan, sepse vetëm ajo është gjëja më elementare në gjithë botën, kushdo mund ta mbajë dhe nuk ka arsye. Pra, çfarë ndodh? Ajo tregon që vetëm të kundërshtosh ti këtë regjim, Ramën dhe këtë regjim, ti shpallesh direkt armik. Kjo gjë është shumë e rëndë. Pra, parlamentarizmi në Shqipëri është fasad, dhe parlamentarët nuk mund të jenë më parlamentar, por për Ramën dhe regjimin duhet të jenë kartona. Demokracia është fasad, opozita fasad, dhe regjimi duhet të çimentoj pozitën e vetë duke kontroluar edhe fjalën. E vetmja gjë që nuk po tenton akoma ta kontrolloj është mendimi të shqiptarët. Dhe nuk ka, do të thënë, kushtrim më të madh për një shoqëri demokratike se kjo. Ndaj, do protestojmë. Tani, ky është një vendim i marrë nga kryesia apo më gjërë? Po, pra, vendimi për të njësër protestat. Tani, po njësën protestat. Kryesia e Partisë Demokratike, ju jeni dini që ne mblodhëm kryesin. Vendosët 4 koordinatorë që do të mereshin me aksionin opozitar në teren. Dhe diskutuam dhe vendosëm edhe piketat të një në afat shkurtra për aksionin ton opozitar të mosbindjes civile. Tani, unë nuk besoj që ka qytetarë të lirë të këtij vendi, përveç patronazhistëve dhe ilinazve, që nuk e ndjen veten të revoltuar nga kjo që po ndodh dhe që nuk është për të reaguar. Pse gjithçka po asfiksohet? E kuptoj. Gjithçka, Shqipëria nuk ka më liri, Shqipërisë liria po i merret dhe po i zhduket, demokracia po gjunjëzohet dhe po vdes, pluralizmi është i asfiksuar, ka një kult të një individi që është sultani i këti vëndi, rreth ti silen pa fund eunuk dhe qingije, por jo shtetë dhe qeveri nuk ka. Drejtësia është shëndruar në një organizat kriminale që gjuan për të eliminuar dhe likuiduar kundështarët e Edi Ramës dhe të regjimit, dhe kur nuk guxon të afrohet tek shkaktarët e vërtetë. Ahmeta ishte kundërshtar, ishte zëvendës kryeministër. Jo, në fakt jeni gabim. Ditën që u shpall kundërshtar, ju turrën anxharët e drejtësisë. Deri atë ditë që ishte vaj me kryeministrin anxharët e drejtësisë e kishin shpirt dhe zemër edhe Ahmetaj. Dhe këtë duhet t'ja bëjmë me dije shqiptarëve. Ahmetaj nuk u bë hajdut rast atë ditë. Jo. As inceneratorët nuk i kryej atë ditë. Jo, atë ditë ai përqafoi pronarin e televizionit tuaj dhe u shpall armik nga Rama. Po i ceratorët ishin krijuar, por tendrat pa fund rindërtimit e gjitha ishin kishin vite që ishin realizuar.
privatizimi i fabrikës miellit kishte vite që ishte realizuar, por nuk i bërë ato atë ditë. Jo, atë ditë ishte dita fatkeqe që përqafoi pronarin e televizionit tuaj dhe u shpall direkt armik. Sapo Rama e shpalli armik, skapi direkt me urgjencë për ta ekzekutuar. Si çfarë ndodh? Ajo me Ahmetajn, ai nuk është se s'është zhytur në Hajdutri, është krye kput, nga kokat e këmbët. Dhe pranit përmënda, të gjitha. Por ka një njeri që ligjërisht nuk ka asnjë lidhje me incineratorët në atë qeveri, ai ishte. Por jo, do të vendosej që ai të merrte gjithë faturën e incineratorëve, të mbyllej kapitullin e incineratorëve, duke dhënë armikun e qeverisë, duke e shpallur si fajtor për incineratorët dhe të vej ka pak asaj pune. Mirë, po çfarë ndodh? Ka lidhje, besoj do të zbulohet në përfundim të hetimeve. Çfarë ndodh? E kemi parë dosën, por ne po flas. Nuk ka firmë. Ai moralisht mund të jetë i zhytur barabart me këta dhe më shumë se këta tjerë, dhe? Ligjërisht ja u ka lënë barrën këtyre tjerëve. Ligjërisht. Dhe çfarë është? A di çfarë është ajo deklarata e Arber Ahmetaj? Ishte zëvendës kryeministri i këtij vendi, ja? Nuk është një njerëz çfarë do. Deklarata e tij tregon se në Shqipëri kemi dy organizata kriminale të rrezikshme. Një, organizata kriminale që drejtohet nga Rama Veliaj, e cila vjedh, batërdis, shpopullon, shkatron, rëmben çdo pronë dhe çdo pasuri shqiptarëve, e cila është pronare reale e incineratorëve, sepse Ben Ahmetaj tha mbrëm që incineratori i Tiranës pronare reale është Erion Veliaj dhe një Besim Hoxha që pas ka 40% të aksioneve dhe pjesën 60% tjera të aksioneve janë offshore. Pra ke, i ke në ta. Dakor, tha që ekoparku është i Edi Ramës, i Durrësit. Pra, dy gjëra. Tha dhe gjë tjetër shumë të rëndë, që kanë funksionuar, që vërteton se kanë funksionuar si organizatë kriminale e këtij pushteti, që ka kërcënuar me jetë, që ti mbyll gojën. Këto janë skemat tipike të mafjes. Krimi organizuar, kur merr vesh se dikush po bëhet pentito apo bëhet dëshmon, gjën e parë që i çon kërcënim familje. E njëjta gjë i është bërë Arben Ahmetajt edhe nga kush? Jo, thjesht nga krimi organizuar. Nga ushtarët që janë krimi organizuar të Edi Ramës dhe Erion Veliajt. Pra shteti funksionon si organizatë kriminale. Organizata e dytë kriminale është skapi. Pse është skapi? Ola, e mbani mend ju. Kur vetë kreu i skap Dumani tha që për incineratorët e Tiranës nuk ka pronar dhe nuk kemi kërhetojnë pronarin. E mbani mend, e ka thonë publikisht. Ka gënyer shqiptarët. Ju ka mashtruar të vërtetën. I ka mashtruar. Pse, se këtë e thot Ahmetaj? Jo, sepse Ahmetaj tha, është janë dokumentat, kjo dokumentat. 40% Besim Hoxha një biznesmen. Sa i besuesh është Ahmetaj, pastaj këtë mund ta ngrem në diskutim, sepse ndodhet në Arati, nuk u përball me drejtsinë, këto mund t'i kishte denoncuar gjitha kërcënimet e tjera me radhë, se njerëzit janë të ndarë. Ola, mos u ngut. Disa i besojnë, disa edhe jo, kështu. Ola, më dëgjoj një moment. Edhe organizatat kriminale, ai që është pentito është kriminal. Por është pentito se tregon. Tregon disa gjëra që si din të tjerat, po. Edhe Arben Ahmetaj është një nga anëtarët e organizatës kriminale. Por dje tregoi sepse organizatat, anëtarët e tjerë të organizatës së bashku me kapon, i kishin kërcënuar me jetë dhe ai tregoi. Çfarë tha? Që incineratorët e Tiranës ka pronar Erion Veliajn, 40% është një Besim Hoxha që nuk e dinte, Dumani dhe Skapi nuk e dinin. Pra, ju kanë fshehur për të mbuluar të vërtetën dhe për t'i vënë kapak aferës kriminale të çekullit incineratorëve, këtë përgjegjësi e ka Dumani dhe Skapi. Është kërcënuar thash me jetë dhe Dumani dhe Skapi nuk kanë hedhur një hap për të hetuar se kush e kërcënon ish zëvendës kryeministri me jetë. Sepse ndoshta nëse do kishte denoncuar, jo, po dihet botërisht e ka denoncuar. E ka denoncuar dhe s'ka lëvizur fare. Pse? Sepse ai është shpallur kriminal nga Rama dhe kriminal do shpallet edhe nga Skapi me automatikisht. Kjo tregon pra atë që do të Rama, që drejtësia është e Ramës dhe nuk është drejtësia e shqiptarëve. Pra kjo. Dhe çfarë tregon? Kta që do hetojnë
E dua çfarë tha apo jo? Në skapca nga organizatat fetare islamike kanë marrë shpitha prokurorit. Të tjerë vila. Çfarë është kjo? Këta do të jetojnë? Këta do të vënë drejtësi në Shqipëri? Këta janë drejtësia e re të zhytur në batak, fshi prova, zhduk prova, mbyll dosje, kalo dosje dhe hanxhar politik kundër opozitës? Pra kjo që tregoi Ahmetaj në çdo vend demokratik të botës duhet kishte rënë qeveria automatikisht dhe po të kishte drejtësi, sot do operonte nga mëngjesi deri në darkë. Po jo, jo. Sepse qeveria organizatë kriminale skapi organizatë kriminale. E kuptoj, zoti nuk a rikthemi pak tek ajo që do të ndodhë të hënën. Si është programuar të zhvillohet kjo protest? Kush do të jetë në ballë të protestës tani që zoti Berisha është në arrest shtëpiak? Do të jeni ju? Dhe do të funksionoj me fjalime, si është organizuar? Ola, do të ketë një podium? Ola, ajo, këta janë çështje teknike që do të merren organizatorët e protestës. Nuk kam, ajo që dihet është Sali Berisha drejton Partinë Demokratike dhe Opozitën. Dhe në teren jemi ne, sekretari përgjithshëm, nën kryetar, kryetari kryekombëtar, kryesia, këshilli kombëtar, gjithë që bëjmë të mundohemi dhe përpiqemi që të zbatojmë ato detyra që kanë dalë, kanë buruar nga rezoluta e kuvendit fundit kombëtar për aksionin dhe mosbindjen civile. Okej. Pra nuk dihen ende detaje, do të vendosen gjatë rrugës. Do të vendosen, ne do të bëjmë ndërtim këshillit kombëtar nesër dhe një nga pikat nesër këshilli kombëtar mbledhet në orën 5 dhe një nga pikat e diskutimit do jetë edhe organizimi protestës dhe vijimësia dhe diversifikimi i aksionit të opozitës. Tani, ka nisur me protestën e THN-s, nis tina e protestave, apo kjo është një protestë? Shiko, ne kemi vazhduar diversifikimin e këtij aksioni. Çfarë? Gjaja e parë që tash parlamenti i krimit dhe i inceneratorëve dhe i narkoregjimit është i asgjësuar, dhe kemi ngritur një parlament të rruga e shpresës të parlamentit qytetarëve. Aty ku flasin njerëz të lirë, ku diskutohen halli dhe problematika të tjera. Berisha për të rruga e shpresës. Nuk e di, po. Tani ne do të zhvillojmë të hënën një nga hapat të tjerë të aksionit. Do të ketë diversifikim. Mosbindja civile do të thotë që nesër do të ketë në agjend opozita bllokime, paralizim të institucioneve të shtetit. Nesër do të protestojmë kudo, edhe tek selit e rinjës. Jo nesër, në vazhdim, në vazhdimsi. Pra po jap dhëna për vazhdimsinë. Do të ketë bllokime, do të ketë paralizime. Ky vend nuk mund të funksionojë me stabilokraci pa demokraci. Pa demokraci, ky vend do të ketë probleme dhe ne nuk do rreshtim. Jeni dakord të gjithë për diversifikimin e aksionit opozitar? Absolutisht të gjithë. Edhe grupi i zotit Bardhi e kam fjalën? Të gjithë pa përjashtim, në mbledhjen e fundit grupi parlamentar, të gjithë kolegët deputet pa asnjë të vogël përjashtim, kërkuan për të përshkallëzuar dhe diversifikuar aksionin dhe jo vetëm në parlament. E pata të fotojnë që u publikuan fakt nga të gjithë aktorët e asaj fotoje nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe u komentua si një bashkim, ishte Escobari, u tha që bashkoi të majtët e të djathët dhe madje reagoi ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës sa mirë që i shoh të gjithë bashk. Dhe atje në atë takim, në atë foto, ishte dhe zoti Bardhi dhe zoti Gjiknuri, bashkëkryetar i Komisionit të Reformës Zgjedhore këy fundit. Ka shpresë që të ketë një tej kalim të mosmarrveshjeve që ekzistojnë për të ulur dhe për të patur një konsensus për një reformë të rëndësishme. Uroj që është reforma zgjedhore? Uroj që të ketë presion ndaj kësaj organizate kriminale që quhet qeveri. Nga kush? Nga ndërkombëtarët? Nga ndërkombëtarët, uroj të ketë presion sepse ne nga anësi opozitë presionin po e bëjmë. Dhe do ta bëjmë dhe do vim duke arritur për çdo gjë. Uroj që të ketë presion që të mundësojnë që të funksionoj kushtetuta në këtë vend, të funksionoj ligjet e këtij vendi dhe demokracia në këtë vend, të cilat sot nuk ekzistojnë. Sot ligji dhe kushtetuta është dumani dhe skapi dhe nuk ka ligj dhe kushtetut. Sot ligji dhe kushtetuta është rama dhe të tjerët nuk ekzistojnë. Sot mediat janë të gjitha nën xhepin e regjimit dhe sot çdo gjë është e vdekur. Sot qytetarët e këtij vendi janë vetëm fizikisht, por në çdo aspekt tjetër kanë mbaruar gjithçka në këtë vend.
se shiko që farë ndodhë. E aty kap një element. E morët vesh ju që u shduken dëdhënat e censusit? Ju hakeruan një... Instati ka thënë që janë aty. Jo, nuk janë nuk prekur. Janë, nuk i dalin, se kanë muaj që nëzirë. E di pse apo jo? Ta them unë. Nga hakerimi e keni fjallën. Po, se reagoj... Ka, informacionet janë që ka vetë hakerim. Ta them pse? Si vetë hakerim? Po, siç në shumë institucione, siç ndodhi ke Teamsi, e di pse apo jo? Që u vodhën nga brenda. Nga vetë institucionet, po thoni? Po, a dini pse apo jo? Sepse në regjistrimin e popullatës, po? Censusi, nxjerr që janë më pak njerëz sa kanë votuar në zgjedhje. Tregon pra, dhe po dalin ato publike, tregon që zgjedhjet, gjitha patronazhistë, qeveri, polici, gjukat, ushtri, krim organizuar, kanë bërë që kanë dashtë, se më nësë kishim as komisionerë as numru, si e mbani mendi, kishte brava me ramë. A e kuptoni apo jo? Pra ju thoni ky është qëllimi që s'po publikohen ende, sigurisht, po deklarohet se po përpunohen. Po të dalin të dhënat e censusit, pra ne janë zhdukur, është gjetë metoda. E mbani mendi ju, metodat vjetra. Provat e përfshirës një trafiku droge që u dojtë laboratorit kriminalistikës kërë ishtë Sajmi Tahiri, e bëri Tajlanti vodhi Timsin, e bëjnë ta vjedhin censusin për të mos dërguar, sepse është e të merë më pak shqiptarë se sa kanë votuar. Pra, shqiptarë të rritur dhe fëmi, dalin më pak se sa kanë votuar. Farë dërgumë kjo? Që ato zgjedhje, ato që kemi thënë ne, ato zgjedhje ishin nullë. Ishin të vrara, të vdekura. Dhe ju dyshoni se këtu kanë ndodhur vetë hakerim, se po, s'kan lidhje iranianët po, këtu? Po, vetë hakerim. Ata kanë paralajmëruar se do të godasin madje edhe paratë e shqiptarëve, të jeni të sigurt që ka vetë hakerim i njëjti skem si me Timsin. Po ata e kanë pohuar që e kanë hakeruar atë institucion. Edhe të tjera, edhe shumë të tjera thanë që ashtu, po kur dol deli vërteta në fund. Ndaj kjo është e gjitha zonjë. Dhe ka vetëm një rrugë. Ka vetëm një rrugë, ndaj nerë nuk reshtim së bërë thirrje. Të gjithë të sensibilizohen, mediat të shlirohen nga kjo, këto pranga që po jove regjimi, dhe të pasqyrojnë realitetin e vërtet në sytë shqiptarëve, sepse kjo vënd po vdes. Qytetarët të ndërgjegjësohen se vetëm reagimi, ngritja në mosbindje civile është rruga për të shpëtuar familjet e tyre, të ardhmen e familjet e tyre dhe këtë shoqëri. E kuptoj. Rruga e vetme është të ngrihemi, nuk ka rrugë tjetër. Aleatët janë bashkë me ju në këtë aksion? Fal, do ta sqaroj. Dhe të dalë tek ajo pika e që thatë ju. Prandaj përhapin fake edhe mundohen të baltosin. Gjithat e zyra fukës dalin këto që thatë ju. Kush, që grupi gaz, bardhit e tjetër, me qeverimet. Çfarë ndodh? Se një si delegacion, grupi gaz bardhit edhe njërë? Ajo që më thatë ju që gaz bardhi me Damjani janë bashkë dhe u knaqin. Jo, nuk thash kështu, unë thash që ambasada amerikane jo. Shprehu kënaqësinë që i pa të gjithë së bashku aktorët politik në një foto. Dhe u komentua nga analistë dhe opinioni publik se ishte Escobari që bërimu në fund bashkë për mes asaj fotoje të majtë të djathtë. Ajo pyetja që shtrova unë ishte, çfarë qëndron pas para lajmëron ndoshta një bashkëpunim për komisionin e reformës zgjedhore kjo? Ja them unë, do ishte gjë e mirë sikur qeveria thashë presionit ishte që qeveria të ulej dhe të zbaton të rregullat demokratike dhe standarde demokratike në këtë vend që nuk shpresoj që ky regjim të ishte. Por keq përdorimi i asaj foto e ka një burim. Duhet ta di sot çdo shqiptar dhe ndërkombëtar. Dhe ai burim është zyra e fugës tek Edi Rama dhe Erion Veldiaj. Pse? Për të shmangur, për të daravitur gjithë zhurmën dhe tymnajen rreth vjedhjeve dhe babzive, ajo së shazë gjithë, është një foto, delegacioni shqiptar i kuvëndit Shqipëris në mëngjesin e lutjeve, është takuar nga Escobar dhe ka bërë fotografi, asë gjë. A janë aleatët me ju në këtë aksion opozitar? Të gjithë. Dhe në diversifikimin e ti? Absolutisht. Jo, të gjithë jo, nuk rezulton kështu, se për shumë zoti Shehi, i LZK-s është i pak kënaqur me mënyrën se si po funksionojnë gjërat dhe tha në këtë studio se po mundohet të krijojë një grup tjetër. Kush tha nuk preferon të qëndrojë te Berisha apo te Basha, le të vijë ky grupi, dhe pse jo në zgjedhjet e 2025-s le të shkojmë disa grupe. Kush të fitojë, fitoj, varet dhe pastaj zoti të krijojmë. Ola, zoti Shehi ka dhënë një version të mënyrës se si e shef ai qasjen nesër në zgjedhje. Por deri sot
Zoti Shej është opozit dhe opozitar i port. Opozit, po, por ai do të flasë në parlament dhe nuk mund të do. Prit. Për shkak të aksionit. Jo, ai nuk është sekretar e kërku. Nuk është se ka të kërkuar këtë dhe është, nuk është se është kundër aksionit. Ai dhe shumë të tjerë duan të flasë, zoti Nota. Jo, janë të vetmit që janë kundër opozitës, është Brava Ali Basha dhe ndonjë marionetë e tij. Askush tjetër nuk është kundër aksionit opozitar. Dhe për këtë ti je i sigurt. Por në rast se unë kam thënë dhe e them përsëri, në rast se ju apo unë apo kushdo tjetër mendon se Brava Ali Basha janë opozit, atëherë ne do ne ose jemi qorra ose jemi qorra ose duam të mashtrojmë opinionin shqiptar. Ata janë thjesht marionetat pushtetit. Dhe nuk quhen, nuk kanë bënë opozit, unë flas për opozitën. Jeni sa afër jeni bashkimit tuaj, zoti Noka, pyetja e fundit. Ne thuaj se jemi në përfundim të bashkimit tërësor dhe të inkorporimit tërësor në brenda grupit parlamentar. Në parti, se grupi parlamentar i bashkuar ka qenë. Po flitet për parti. Jemi në përfundim. Po pres të kthehet zoti Bardhi nga udhëtimi i Shtetit Bashkuar dhe shpresoj që do finalizojmë gjithçka. Faleminderit që ishit me mua në studio, punë të marrë në vazhdim. Shkojmë në një hapësirë publicitare, kthehemi pas pak, do diskutojmë me zotin Fatmir Mediu në lidhje me atë që ndodhi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe takimet që u zhvilluan atje ku një në fokus të atyre diskutimeve, forumeve që janë zhvilluar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, njëri me iniciativë të vetë zotit Mediu ka qenë ndikimi keqdashës i Rusisë dhe i Kinës në Ballkanin Perëndimor. Kthehemi dhe diskutojmë përmes një bisede të drejtë për drejtë Skype Live nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës me zotin Mediu.